ja. Si je, a je mirë. Bravo. Pyetja është, a jeni të prit Nike-ën prej kurbeqarve? Disa. Po, kon ashtu. Njofshëm. A ju ke lyp Nike scent? Po. Çka? Parfum. Parfuma? Po të pëlqejnë parfuma atje? Tjetër scent? Jo. Ata parfum? Po edhe na po t'a japëm një parfum. Ma si ka kafon se po e kemi, vet një moment. Se artinës ju kam bërë shumë dhurata. Ma si po pëlqejnë parfumat ka shumë. Shumë dhurata, me të vërtit, hona. Shtë në telefonin gjë partin? Për herë japëm që një dhurat për piano pak po. Më bisa nështë. Sa më gjepë. Aski gjepë. Shtë në shtë në gjepë partin, mëj. E kësëm parfum. Shtë në gjepë artin. Nuk kam gjepë. Ur në? Po shkeletar Hona, Artin, vazhdo ti. Hona, bash. Hona. Artin. Hona, më zëmë shtë me kërë. A ti shka munësh me si du shtë të torë, me vjetë që akëm gjepa. Shohen ata se në qartë jone. Përshëndetje, kom një pytje një dhurat.